Surja Lukman Mekase 34 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë mëshirë shmit Mëshirë plotit Elif Lam Mim Këto janë vargje të librit plot urtësi Udhërfyes dhe mëshirë për punë mirët, që kryejnë namazin, japin zeqatin, dhe besojnë bindëshëm në jetën tjetër. Këta janë udhëzuar nga Zoti i tyre, dhe vetëm këta janë të shpëtuar. Ka disa njerëz që sajojnë tregime të kota, për të shmangur të tjerët nga rruga e Allahut me paditurinë e tyre e për t'u tallur me të. Njerëz të tillë i pret dënimi poshtërues. Kur ndonjërit prej tyre i lexohen shpalljet tona, ai e kthen shpinën me mendje madhësi, sikur nuk i ka dëgjuar, sikur janë shurdhuar veshët. Andaj, i jepu lajmin e dënimit të dhëmshëm. Me të vërtet, ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, do të gjenden në kopshtet e dhuntisë, në të cilat do të qëndrojnë për herë. Premtimi i Allahut është i vërtet. Ai është i plot fuqishmi dhe i urti. Ai i ka krijuar qiejt pa shtylla të dukshme. Ka vënë male të palëvizshme në tokë që ju të mos lëkundeni dhe ka shpërndar në të gjithfar gjallesash. Ne e zbresim ujin nga qielli dhe nëpërmjet tij kemi bërë të mbi çdo lloj bime i mirë. Ky është krijimi i Allahut. Më tregoni, çfarë kanë krijuar të tjerët pos ti? Asgjë, por keqbërësit janë vërtet në humbje të plot. Ne i dham Lukmanit urtësin duke i thënë: falenderoje Allahun. Kush është falendërues e bën për të mirën e vet, dhe kush mohon, ta di se vërtet Allahu është i vetë mjaftueshëm dhe i denjë për lavdërim. Kujtoje kur Lukmani i tha të birit duke e këshilluar: o djali im, mos i shoqëro Allahut asgjë në adhurim. Pa dyshim, i dhujtaria është një padrejtësi shumë e madhe. Ne e kemi urdhëruar njeriun që t'i nderoj prindërit e vetë. Nëna e ka mbartur atë duke duruar mundim pas mundimi, e ndarja e ti nga gjiri është brenda 2 vitesh. Ne i tham ati: bëhu falenderues ndaj meje dhe prindërve të tu. Tek unë do të ktheheni të gjithë. Nëse ata orvaten që të më shoqërosh mua në adhurim diçka për të cilën ti nuk ke dieni, mos i dëgjo, por sillu mirë me ata në këtë jetë dhe ndiq rrugën e atij që drejtohet tek unë me devotshmëri. Pastaj tek unë do të ktheheni dhe unë do t'ju lajmëroj për atë që keni bërë. O djali im, edhe veprën e rënd sa kokra e sinapit që ndodhet në shkëmb, në qiej apo në tokë, Allahu do ta nxjerrë në shesh. Me të vërtet, Allahu njeh mirë çdo imtësi dhe i di të gjitha fshehtësitë. O djali im, kryeje namazin, urdhëroje të mirën, pengoje të keqen dhe bëhu i durueshëm për çfarëdo që të godet. Me të vërtet, ky është thelbi i patundur i të gjitha punëve. Mos i trajto njerëzit me nënçmim dhe mos ec në tokë me mendje madhësi, se Allahu nuk i do mendje mdhenjt e mburracakët. Ec me kujdes e i përmbajtur dhe fol me zë të ulët, se zëri më i vrazhd është zëri i gomarit. A nuk e shihni se si Allahu
ju a ka bërë të mundur t'i shfrytëzoni të gjitha ato që gjenden në qiej dhe në tokë, dhe ju ka mbuluar me dhuntit e ti, të dukshme e të padukshme. E me gjithatë, disa njerëz polemizojnë për Allahun pa kurfar dijenie, pa kurfar rëfyesi dhe pa libër ndryshues. Kur atyre u thuhet, ndiqni atë që ju ka shpallur Allahu, ata thonë, jo, ne ndjekim fenë të parëve tanë. Kështu është, edhe pse djalli i thërret ata në dënimin e zjarrit. Kush i dorëzohet Allahut me tërë qenjen e tij, duke qenë punë mirë, ai është kapur për vegën më të fortë. Tek Allahu do të kthehet çdo gjë. Sa për ata që nuk besojnë, ti, o Muhammed, mos u brengos nga mohimi i tyre. Ata do të kthehen te ne, e ne do t'i njoftojmë për atë që kanë bërë. Me të vërtet, Allahu di çka në zemrat e njerëzve. Ne, ata do t'i kënaqim përkohësisht në këtë botë, e pastaj do t'i hedhim në dënimin e ashpër në botën tjetër. Nëse ti, o Muhammed, i pyet ata, kush i ka krijuar qiejt dhe tokën? Me siguri që do të të thonë, Allahu. Atëherë, ti thua ju, qoftë lavdëruar Allahu. Por shumica e tyre nuk din. Allahu t'i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë. Vërtet, Allahu është i vetëmjaftueshmi dhe i denjë për lavdërim. Sikur të gjithë drurët që gjenden në tokë të ishin pena, e deti boj shkrimi, e t'i shtohen ati edhe 7 dete të tjera, nuk do të shtereshin fjalët e Allahut. Pa dyshim, Allahu është i plot fuqishmi dhe i urti. Krijimi dhe ringjallja e ju të gjithëve është njësoj si krijimi i një njeriu të vetëm. Vërtet, Allahu i dëgjon dhe i sheh të gjitha. A nuk shihni se Allahu e kthen natën në ditë dhe ditën në natë, se e ka nënshtruar diellin dhe hënën, e secili lëviz për një kohë të caktuar, dhe se Allahu e di mirë çfarë punoni ju? Kjo është kështu, sepse Allahu është e vërteta, ndërsa çfarë adhurohet në vend të tij është erreme, dhe se Allahu është i lartësuar dhe i madhërishëm. A nuk e shihni se anijet lundrojnë në përdet me dhuntin e Allahut për t'ju treguar disa nga mrekullit e veta? Këto janë vërtet tregues për çdo njeri të duruar dhe mirë njohës. Kur ata i mbulon vala si pëlhur, e thërrasin Allahun me devotshmëri të çiltër, por sa po ai i shpëton, duke i kthyer ata në tokë, një pjesë e tyre lëkunden ndërmjet besimit dhe mosbesimit. Në të vërtet, shpalljet dhe mrekullit tona i mohojnë vetë mashtruesit dhe mosmirnjohësit. O njerëz, friksojuni Zotit tuaj, dhe friksojuni ditës kur prindi nuk do të mund të ndihmoj as pak fëmijën e vet, e as fëmija nuk do të mund të ndihmoj sa do pak prindin e vet. Premtimi i Allahut është vërtet i sigurt. Prandaj, mos e lini jetën e kësaj bote t'ju mashtroj, dhe as djalin mos e lini t'ju mashtroj për Allahun. Pa dyshim, vetëm Allahu e di orën e caktuar. A i e zbret shiun dhe e di çka në barkun e shtatë zënës. As një njeri nuk di ç'do të fitoj nesër, dhe as kush nuk di se në ç'vend do të vdes. Me të vërtet, Allahu është i gjithdijshëm dhe njohës i ç'do gjëje.